Ora dhe Serbis. Gjykata penale në Shkup për disa orë ka diskutuar sot në lidhje me kërkesën e drejtuesit opozitar Zoran Zaev për hedhjen poshtë akuzave kundër tij. Prokuroria Maqedonase akuzon zotin Zaev për përdorim të dhunës kundër përfaqësuesve të organeve më të larta të shtetit, ndërsa bashkëpunëtorët e tij për spionazh. Pala mbrojtësi e zotit Zaev thot se veprimet e tij nuk përbëjnë vepër penale kundër shtetit. Zoran Zaev dhe opozita, për disa muaj rresht, kanë publikuar biseda të përgjuara telefonike ku pretendohet se zyrtar të lartë të qeverisë flasin për manipulime dhe shpërdorime. Njofton nga Shkupi korrespondenti ynë atje Isak Ramadani. Rasti i njohur si puç nga organet hetuese dhe në opinionin publik të Maqedonisë, ku akuzohet drejtuesi opozitar Zoran Zaev dhe katër të tjerë, ka vënë në sprovë gjyqësorin e vendit. Në këtë vend ku sa vjen e shtohen vërejtjet e institucioneve ndërkombëtare mbi kontrollin nga pushteti të gjyqësorit për dhe për shkallën e lartë të korrupsionit, akuzat për dhunë dhe spionazh kundër personaliteteve politike për një numër analistësh por dhe ekspertësh ligjor nuk paraqesin ndonjë të papritur në një kohë kur ka shpërthyer skandali i madh i përgjimeve. Zoran Zaev akuzohet për dhunë kundër përfaqësuesve të organeve më të larta shtetërore. Ish drejtori i Agjencisë së Sigurisë dhe kundër zbulimit Zoran Verushevski akuzohet për spionazh, për përgjim të paligjshëm dhe dhunë kundër përfaqësuesve të organeve më të larta shtetërore dhe së bashku me gruan e tij ndodhen në paraburgim për akuzat e njëjta. Po ashtu një bashkëpunëtor i zotit Zaev ndodhet në burg në pritje të vendimit gjyqësor, ndërsa një pjesëtar i policisë sekrete ka pranuar akuzat kundër tij dhe është dënuar me procedurë të shpejtë me 3 vjet burg. Ky i fundit është kthyer në dëshmitar të këtij procesi. Ndërkohë, drejtuesi opozitar Zaev vëren se në akt akuz nuk qëndrojnë fjalet shërbime të huaja sekrete, ndërsa një person është dënuar për spionazh që është e palogjikshme sipas tij sepse spionazhi sipas ligjit ndërlidhet me një institucion në shërbim të huaj sekret. Nga ana tjetër, kryeministri Maqedonas Nikola Gruevski vazhdon të akuzojë rivalin e tij Zoran Zaev si bashkëpunëtor të shërbimeve të huaja sekrete, por pa saktësuar ndonjë shërbim konkret dhe për montazhin, prerjen dhe ngjitjen e bisedave telefonike të zyrtarëve të lartë qeveritar. Opozita për 4 muaj ka publikuar biseda të përgjuara telefonike ku pretendohet se dëgjohen zërat e kryeministrit, disa ministrave dhe zyrtarëve të tjerë të lartë shtetëror duke folur për manipulime të ndryshme të zgjedhjeve gjyqësorit, medias e biznesit. Kriza politike si pasojë e gjithë kësaj nuk po mund të gjejë ende një zgjidhje. Nesër në Shkup do të vijë komisioneri për politikat e fqinjësisë dhe zgjerim të Bashkimit Evropian Johannes Hahn dhe tre deputetët e Parlamentit Evropian në cilësinë e lehtësuesve, siç thuhet këtu, të bisedimeve ndërmjet 4 drejtuesve të partive më të mëdha. Megjithatë, analistët nuk presin ndonjë përparim të madh drejt zgjidhjes së krizës. Opozita Maqedonase ngul këmp për formimin e një qeverie të përkohshme pa Nikola Gruevskin në krye të saj, ndërsa ky i fundit thot se qeverinë mund ta formojë vetëm se ajo parti e cila fiton votat në zgjedhje. Partitë shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Partia Demokratike duket se mbështesin qëndrimet e VMRO-DPMNE-s dhe Nikola Gruevskit në lidhje me këtë. Për Zërin e Amerikës nga